Hei qen. Oshte... Oshte pa mundshme me aranzhur bised me Gjerin, jo vetëm tash, po gjithmonë çfarë do aktiviteti kemi pas, madje edhe për vjetore të ndryshme. Gjeri vetëm tha, atë çka, hajde, thirrë dikon tjetër se jam pak nxon po pritej. Po Robi, për çdo unë për çdo ja flas në televizion, tash edhe me fol edhe tjetër kund po bëhet shumë. Gjeri ujor, ujor jemi të dytë, kështu që e shfrytëzova rastin. Jo vetëm ujor, po jemi të njëjtën ditë. Veç me një diferencë vitesh. Qysh je? Mirë. Mirë se edhe në lokalin tonë, në ambientin. O, falem derit, unë erdha me pasë çka po bojnë këta djemë këtu e Blerona. Edhe, më thanë, duesh... Shkur, 2-3 fjali. Komplet kjo ambient që po e shojmë, nuk po dyshoj e di që edhe është fol rrëth këti ambienti qoftë. Në medje qoftë edhe në mesmish, po nuk po dyshoj që është e gjitha ideja jote. Mirë po. Nuk është vetëm ideja imja, është ideja imja dhe ideja Ylkës. Ylka në të vërtet është marrë mjaft me këtë ambient. Okay. Edhe gjithmonë në konsultim, po e marim këto, po e bëjmë këto, po e qesim këto, po e hekim prej shpis këto dhe po e bim këto. Dhe të thotë është një kombinim i bukur i një dizajnere e të re edhe një gruje si onë. Një gruje modeste. Gjerit, përveç ambientit, ajo që farë më intereson me edit e që nuk muj me ndje në moment kur vi këto qofë me kolekt punës, qofë me bashkëpunëtor, me meq, me familjar, ndje shumë komod, ma dhe ndo njëherë edhe atë shumë komod sa që nështë nuk bjenë në sytë mirë të njerëzve, harron krej që jemi një lokal, harron krej që kjo arme një lokal ku të vjen një kamarjerë të shërben, të servon, qëka e bënë qatë që komod, jenë njerëzit, shërbimi, ushqimet apo kombinimi gjithave nga pak? Unë mendoj që është kombinimi të gjithave nga pak, për shkak se ambienti është shumë i ngrohtë, është i dizajnuar ashtu për me u ndjeti rahat në shtëpi. Pastaj është shërbimi e natyrisht edhe ushqimi, se edhe ushqimi ka të bëjë shumë, nuk është ushqimi tipik ushqimi restoranit, por është ushqim të cilin ti e hanë edhe në shtëpi. Hapsin shpi. Po, i ki lokumat, i ki leqenikun, i ki pogaqen me sugjuk, i ki tavat që ti pregadit nana. Do të thotë, ushqimi është i lidhun shumë mirë, po jo vetëm ushqimi, se si pik e parë njerëzit e kanë pëlqy lokalin si ndjenjë. Jo vetëm si bukuri, po si ndjenjë, do me thamë ndjehesh rehat, kur vjen këtu me shoqe, me shok, me... Si një loj shtëpije, si një loj shtëpije, mirë po. Ajo ndjenjë humbet nga dalë në rrasë e mikpritja nuk është e mirë. Do me thonë, pas taj vazhdan të mikpritja, janë disa djemë të mirë këtu edhe janë, edhe Ylka është non-stop këtu, do të thotë, priten mësafirët, qofti huj, qofti i njohur, priten shumë mirë në një nivel, mund të them, në një nivel të shtëpisë. E pas taj, ajo që i mbanë shumë, natyrisht është ushqimi, e natyrisht edhe këto koktelet e bukra që të shishme që i bajnë këta djemët që punojnë këtu. Një tjetër fakt rrëth nanës është që master shefat që vinë edhe përgadisin edhe në kushte normale, me atë sa kom ujnë me përcilë në përlijetën sociale, vjene e krynë punën e vetë dhe that's it, vazhdojnë tuqe në qytetin, shtetin tjetër, e kam vrejtë që vazhdojnë me postime, throwback për nanën, si kur i merë mali, si kur rikrenë për siri. Ne kemi pas shumë shefa gjatë këtyne mujve të egzistencës, na kemi pas për çdo muaj nga një shef i cili ka ardhë ka gatu, dhe kemi thënë është gatuajmë me shefin, do të thotë cooking with chef, edhe shefat e huj që kanë gatuar këtu, në rrasë janë rikëthyër këtu, pa tjetër se kanë ardhë me vizitu nanën edhe pa tjetër që... Madje dhe kur ju nuk keni qenë prezent, e kam pa postimin e fundit, ka qenë të hyrja nanës? Po, në atë ko unë kam qenë në Romë edhe ka ardhë njeni prej shefave më të njohur në Francë, që është shef Christophe Dovergne, ka ardhë, ka hangër, më ka qu edhe në direct messages, kështu më ka qu mesajë edhe fotografita, kjo është fantastike, këte keme ma mësu se si pregaditet, po t'ajap edhe një ide për diçka, dhe të thotë shefat me zveti komunikojnë,
edhe i ndihmojnë njëri tjetrit se nuk jemi edhe konkurent të, të drejt për drejt, por jemi miq pikëspari. Edhe bile më tha everything is okay, çdo gjë po shkon si sa hat, ti për mirë tha kemi kalu, edhe tha kemi pritu, tha mu qu, tha se shumë homi e kibo. Praktikisht ambienti është shumë si në shtëpi, këtë e ndjenjë edhe të huaj jo vetëm ne që jemi... E muzika, qoftë artist solo, këngëtar, bende, prapse prap, edhe nëse në një natë caktume ka muzik live, kur vjen si mysafir, si klient, prap nuk e... Nuk e ndjen atë jo komoditetin, atë zhurmën, do thot këngëtari ose këngëtarja është po këndon live një këngë tonën preferume, po ti po vazhdonen muhabetin, diçka që jo është shpesh tek ne. Po, këtu muzika nuk është tepër e nalt, pavarësisht çfarë ndaj është, ne mundemi edhe më hallakat edhe me vallëzu mirë, po muzikën kur nuk e kemi shumë të nalt. Për shkak se dëshirojmë që ata mysafirë që janë këtu të ambientohen dhe të bisedojnë me njëri tjetrin, për shkak se kur hahet dark, zakonisht dëshirojmë me bisedu me ata që jemi në tavolin. Mirë, po pavarësisht prej kësaj, unë dua ta bëj një digresion këtu që jo vetëm restorani Nana, por ka restorane fantastike në për Prishtinë, ka klube fantastike në për Prishtinë. Ne për shembull përballë kemi Çebarin, njëra prej kafeterive më të frekuentuara në qytet, që është një shembull fantastik i mikpritjes. Mund ta lavdroj Labin, që është njëri prej mikpritësve shumë të mirë në Prishtinë. E këtë frym pak po e ndalin tash këto kontrollet që po bëhen, po të vjen policia ku policia në orën 11:30 edhe po ta ndal. Okej, në rregull, po e ndal për shkak se ligji, po nuk ka faj policia, nuk kanë faj as inspektorët, ka faj ligji. Ligji duhet me undru për shkak se a keni kërkuar, jeni mbledhë gjithës bashkë? Po është çoçata e gastronomëve të Prishtinës, e cila po punon në këtë drejtim. Ne i kemi shiku... Në rajon? Jo, në Prishtinë, por ne i kemi shiku ligjet rajonale, edhe në ligjet rajonale, gati në të gjitha ligjet rajonale, bile edhe evropiane, është ajo pjesë e qytetit, ku është e përcaktuar si pjesë turistike e qytetit, për shembull kafet e vogla janë pjesë turistike e qytetit, lejohet praktikisht puna e lokaleve deri në orën 2 pas mesnatë. Edhe lejohet me 1 decibelazh të përcaktuar. Sigurisht. Në mënyrë që nuk pengon as për banorët për rreth, as për tjetër kënd. Mirë, po këtu ka mbet diçka edhe çka është më e keqja, që prej se ka fillu kjo fushata, unë po i them fushate shtrigave, po prej se ka fillu kjo fushatë, mund të them që një 30% të kamarierve kanë dalë prej pune për shkak se s'ka kush pur natën po mbyllen lokalet, vendet e punës po zvoglohen, dhe ti pastaj po e rrit pa punësin, edhe... Plus që është sezona bashkëdhëtarve, mërgjimtarve, nëse nuk i ofron diçka, unë besoj që ata do të largohen për t'i shpenzu ato parasë, se tek e fundit e lynë rolin e turistit të largohen. Shkojnë në Turqi, shkojnë në Shqipni, shkojnë në Ulqin, shkojnë në vende tjera të cilat i ofrojnë diçka që ne nuk mundemi me i ofru, për shkak se ligjin e kemi të mangët. Edhe për fund, me shpresë që edhe të gjithë pronarët e kafeterive, njëre për gjithmonë t'jenë bashkuar, ndoshta edhe mund ndryshohet, për shkak se individualisht nuk ka mundësi. Jo, unë mendoj që jo vetëm pronarët e kafeterive, unë mendoj që duhet të kemë vullnet të mirë edhe ligjvënësit. Për shkak se ata vetëm duhet me u kujtu që edhe vetë kanë qenë të ri, edhe vetë kanë kërku vende ku munden me dalë edhe me kalu një mbrëmje fundit në javë, dikun pa ndonjë ndërprerje, pa ndonjë ngurim. Në rast se kanë harru që kanë qenë të ri, mos i pa qa bërqë. Unë e gjithmonë thëmë robi plaket kur do në vetë, në rase dojnë mu plak para kohë, le të bojnë ligje katastrofike,
për ndryshe rinis duhesh me I dhanë hapsirë, po ja cungove rinis hapsirën, më zë ma keqë dojnë. Gjell, edhe një pyqe, t'lutëm, modesti nonash. Gjitha të udhëtime që I ke pas gjitha ndej rruzullit të oksorë, sidomos unë e di që nuk mund të thëmë je gurmane, po me gjitha të e shion ushqimin. Din me zgjedh... Jom tërpjaj, ko robë. Të regom të lutëm, gjitha këto udhëtime, gjitha këto shërbime, restorane që I ke vizitu, ushqime që I ke shiu, qka të ka pengu dhe qka të ka pëlqy, a është që I ke inkorporu të nona. A kem ledhë, kështu, pa vedi, ndoshta se unë nuk besoj që ti nonën e kem plan tashe 20-30 vjetë më parë. Ndëgjo, të nana, sa I përket ushqimit, është ushqimi I vendit. Normalisht kemi pastat italiane, kemi rizhotot, kemi gjëra me cilat janë mësu qytetarët e Prishtinës ose qytetarët shqiptarë në përgjithësi. Po, ndërkohë në një shtetë tjetër ke pa një ushqim të vendit, ndoshta dhe po, je frymëzuar. Janë disa nga recetat, për shembull mund ka pëlqy shumë, kur kom qenë në Zvicër, më ka pëlqy shumë roshti, që është një, kështu, them një qofte e madhe prej patates, atë e kemi fut këtu, për shkak se është recet tradicionale zvicërane. Do të thotë këto recetat që mu personalisht më kanë pëlqy, po e shoh që po I pëlqejnë edhe njerëzit këtu. Edhe I kemi inkorporu, në këtë menyn tonë që e kemi, mirë po ajo me të cilën unë e krenohem personalisht, është branqi dhe tavat, përshkak se tavat janë direkt tavat që I ka pregatit gjyshja jeme, edhe dy kuzhinjerët që I kemi në këtu bashkimin edhe në hatin, janë fantastik, I kanë marrë me një herë, edhe I pregatisin ashtu, si edhe është tregu, do të thotë, komplet receta, edhe plus branqi. Branqi është komplet me ushqime tradicionale, të familjes, jo vetëm të familjes sime, por edhe të familjes së agronit. Kur po flasë të familjes sime, do të thotë të nanës sime, por edhe të nanës së agronit, dhe me thanë janë të inkorporume, plus më së haroj që me ide të veta dhe me pregaditje të veta kanë ardhë dhe bashkimi edhe në hati, çdo ditë në branç shtojnë gjëra që këta I pregadisin në njërë shumë pikante, shumë të bukur edhe shumë të shishme. Edhe me këtë unë jam krenare për shkak se branqin ne zakonisht e kemi prej orës 11 deri në orën 16, por në orën, në rase vjen orën 15, ti zgjenë ka zgjase. Veç ka hecë. DJ, këngëtar, bende, instrumentist, poezi, leximi skenike, gjitha këto kanë qenë, nëse mund them edhe guxoj them si disa prej tyre kanë qenë edhe risi për jetën e natës në krye qytetit. Do të vazhdohet me aktivitete tilla, sidomos gjatë vjeshtes, dimrit? Pa tjetër që do të vazhdohet dhe me këtë pjesën artistike, zakonisht merret yllka, edhe me të I bëjmë planifikimet një ose dy muaj më heret, kë do të athrasim, pse do të athrasim. Unë zakonisht jam person që lexoj shumë edhe pasi që merrem edhe vetë, shkruj edhe vetë poezi edhe e njoh botën e poezisë dhe të poetëve, atëherë aty inkorporohem më shumë, ndërsa yllka merret, ka shumë miq nga teatri, yllka merret me këtë pjesën tjetër, por të dyjat bashk I bëjmë ato netët fantastike, por kryesisht yllka I kuron shumë bukur. Do të thot yllka ka atë pjesën e mbrëmjes me muzikë të qetë, me ilustrime si për shembull, ose kur e kemi ndonjë darkë dhe na nevojitet një ilustrim muzikor gjatë darkës, atëherë yllka angazhohet për me gjetë dikë, si për shembull erzën, në piano ose në gitarë. Do të thotë, është një bashkëpunim shumë I ngushtë mes neve dyjave dhe pastaj e shihni ve dhe vete e keni pasë si po dalin edhe rezultati po shihet. Faleminderit. Faleminderit edhe ty, Robi, edhe tjetër herë mos më shtini si kletë që unë e bolë po flasë zdoj dhe. Kemi arru për pak që kemi kamerat, jemi për emision bisedat pa funde.